kriza. Notat kryesisht pozitive që Rama dha për ministrat e tij në mandatin e dy qeverisës, analistët Mendor Kihia dhe Gjergj Vurmo nuk mendojnë se justifikojnë cilësinë reale të punëve. Sipas tyre, problemi nuk qëndron tek emrat që ulën në karrigën e ministrit, por tek mungesa e një filozofie qeverisëse. Në momentin që ti nuk ke një vizion, sigurisht që i gjithë debatet do të bëhet për emrat. Në mendimin tim, është vizioni, është qasja, është strategjia, ajo që duhet të përcaktoj edhe zgjedhjen e emrave. Më shumë se sa tek emrat, ajo që pritet apo duhet të ndodhë, në fakt do të jetë tek filozofia e qeverisës, pasi në fundit emrat janë individ. Lërsimet e Ramës Vurmo i sheh si një paralajmërim se kush do të qëndrojë dhe kush do të largohet nga ekzekutivi, por nuk përjashton elementin surprizë që Rama e ka treguar në jo pak raste. Rama është mjaft i pa parashikueshëm në këtë kontekst. Nuk duhet marrim të mirë qen faktin për shembull që Rama mund të mos i jap një shans të dytë dikujt ose mund të mos e zvendësoj dikë tjetër pavarësisht superlativave në vlerësimin e tij. I të njëjtit mendim është edhe Mentor Kikia, por elementin surprizë të Ramës e sheh si thik me dy presa. Ka eksperimentuar dhe ka dështuar me sukses në eksperimentimin e ministrisë jashtme, të ministrisë arsimit, me njerëz që nuk njohin as vendin, as mentalitetin, as sektorin. Mbledhja e fundit e kabinetit Rama 2 u pasua nga surpriza e zëvendës kryeministrit Erjon Braçe, i cili në një postim në rrjetet sociale fliste për fundin e një rrugtimi, por pa specifikuar se çfarë nuk kuptonte. Mesazhi numri 2 të qeverisë është lexuar në mënyra të ndryshme nga analistët. Nuk e kuptova plotësisht as komentin e zotit Braçe dhe çfarë konkretisht paralajmëron. Besoj se zoti Braçe është një politikan i vjetër tashmë që do duhet të jap përgjigje disa pyetjeve. Largimi i tij lidhet me faktin që të qenë zëvendës kryeministër është një post pas një lloji përgjegjësie. Do të jemi shumë të qartë. Dhe mbi të gjitha, zoti Braçe është një njerëz që nuk rrit dot rehat. Kryeministri Rama lajmëroi se javën e ardhshme do të prezantojë ekipin e ri me të cilin do të qeverisë në mandatin e tretë.